edhe nëse lind blu të qytetit bregdetar, dita ka nisur recent pas publikimit të emrave të kandidatëve për deputet që kjo parti politike ka përcaktuar për të garuar në zgjedhjet e 25 prillit. Në këtë listë bien në sy edhe përfaqësuesit e partive të koalicionit. Nuk mungon as drejtuesi i Degës së kësaj force politike në Durrës, ndërsa është rikthyer në listë edhe ish deputeti Igli Cara. 21 janë emrat e publikuar që do të garojnë në zgjedhjet e 25 prillit, duke përfaqësuar koalicionin opozitar. Edi Paloka, Agron Duka, Merita Bakiu, Oerd Bylykbashi, Ferdinand Xhaferaj, Andja Ulliri, Igli Cara, Rezar Tusha, Manjola Luku, Florian Tahiri, Agim Baci, Blerina Reçi, Selman Tema, Erzen Laçi, Resilda Kalia, Aulon Kalaja, Artion Barjamaj, Arjeta Keçi, Armand Brahimaj, Ivo Jorgoni dhe Edlira Dovelli. Në kryetari Partisë Demokratike, Edi Paloka, i cili kryeson këtë listë si drejtues politik i qarku Durrës, shprehet se qarku i Durrësit me sa duket do të ketë këtë herë një fat që do ta fusë në historinë e pluralizmit. Ti jap jo vetëm humbje rilindjes, por të largojë nga politika vetë të keqen, Edvin Ramën. Sipas deklarimeve të Ramës, ai do të renditet në listën e deputetëve të rilindjes në Durrës jo i pari, por në numrin limit që pretendon të fitojë në këtë qark. Po sipas Ramës, pretendimi bazë i tij në qarkun Durrës është 8 mandate dhe ai maksimal 9. Do e sfidoja që të renditej i shtati dhe të jep të mundësinë qytetarëve dursak të shprehnin gjithë dashurinë që kanë grumbulluar këto 8 vite për të dhe rilindjen e tij. Në 91-shin, një zonë e Tiranës hyri në histori sepse në atë zonë e zgjedhur posaçërisht për Ramiz Alin, me atë që aty ishte themeluar Partia Komuniste Shqiptare, një inxhinier i panjohur deri në atë ditë mundi sekretarin e parë të Partisë së Punës së Shqipërisë. Ky fat i takon këtë herë Durrësit, të hyjë në histori duke hedhur në plera të keqen më të madhe të politikës shqiptare në këto 30 vite.